Pá, deixa eu bullying me apresentando em Detroit de uma ciência física, se vazhdante e apresentando na escola toda. Me podes passar este tipo a identificar o ar da participação de um grande argumento social. Pró, a tosca que me merecia este nível de semi-comunidade de escola vem de Vandenton, vem de sem inzãs, vem sem inzãs, vem de aprender. Se chegar a este pico para o bullying, na maneira que passei a dar argumento e de proporcional. Bulizmi, ngacmimet, dhe çfarë do tjetër që janë prezente në rrjetet sociale, për këtë pa dyshim që nevojitet përsëri një vedije me lartë për raportim të tyre. Pra kjo është ndihshme dhe kërkon një përfshirje më të gjerë, po kjo përfshirje më të gjerë mund të vije vetëm kur nxënësit, prindërit dhe mësimnxënësit i raportojnë në mënyrë të menjëhershme këto raste dhe reagimi është i menjëhershëm. Pra, po një vedije e lartë, mirë po edhe një qasje shumë proaktive ka shi këtyre rasteve, qoftë në ndëshkim, qoftë në rimodelim të sjelljeve të bullizuesve, në mënyrë që shkollat tona me të vërtetë me ofru qatë mirëqenje për çdo nxënës. Kom informacione edhe është një gjë shumë e vërtetë që në vende tranzicionit ko është fenomen edhe duke rinë rritje bullizmi. Po nuk është vetëm shkolla tona, është në përkrejt shkollat e botës një farë forme shfaqet bullizmi, po në format ndryshme. Mas zakonisht më shumë shfaqet në për vendet e varfme, cilat e kanë standardin maturit ekonomik, ka bullizmi më shumë. Po ne si prind edhe ne si shoqëni, edhe si Ministria e Arsimit, duhet me ndërmarrë shumë mosa me rregullu këtë problem, mi vendisur qytetarët tonë dhe fëmin tonë për mes mi nënçmu, mos mi bullizu fëmin tonë për shkolla. Do thot me qenë gjithër të vendisum me kuptu dhe botën e shtresës pasme, shtresës mesme, shtresës varfme. Edhe botën e në zonë sa të mirë, në zonë sa ma dopt, kisha me ndu që i shdasht me punu shumë ma shumë me fëmin tonë edhe me shkolla tona për me rritë cilësi në arsim edhe me shduk këtë fenomen që është tepër në rritje, o shumë shqetsus Kosovë. Bullizmi në shkolla, veçanërisht prej rrjeteve sociale, ndikon në keq formimin dhe keq zhvillimin e personalitetit të tij, duke qenë i bullizuar apo duke bullizuar mund ta keq funksionoj situatën shoqërore, arsimore dhe njëkohësisht fëmijët zakonisht të bullizuar mund krijojnë komplekse nga më të ndryshmet e të cilat pastaj mund të shkaktojnë nivele të larta të anksiozitetit ose çrregullime të personalitetit, ndjenja të pasigurisë, reagime agresive, sjellje të keqpërshtatshme ose ankthe, keqadaptive, e njëkohësisht pastaj bullizmi i shprehur në shkolla mund të ndikojë negativisht në performancën arsimore të mësimnxënjes. Tek mënyrat më e relevante që mund ta përmirësojnë gjendjen e përgjithshme në shkolla, specifikisht në shkolla ku bullizmi është i shprehur, janë bashkëpunimi i prindërve me psikologët apo psikologun shkollor, me pedagogun e shkollës, me menaxhmentin e shkollës dhe njëkohësisht më mësuesin apo mësuesin. Ne psikologët jemi të fokusuar për të identifikuar shkaktarët dhe gjitha pasojat që ky bullizëm është tashmë i shprehur online në botën virtuale, ku nxënësit apo fëmijët kanë një kontakt të drejtë për drejtë e të tepruar nga mbi përdorimi i telefonëve smartphone dhe aplikacioneve rrjeteve sociale TikTok,